Para nesh është periuda në të cilën duhet të mbrojmi dhe më shumë të i respektoj masat kunder Covid-19. Apelon Ministri Shëndesis Venko Filip pas 6 muajve që kur u registrua rasti i par me Covid-19 në vendin tonë. Ova svecka, zdrasena kriza. Kjo krishë shëndetsore e cila është më e madhe në 100 vitet e fundit, Soli piklim për ata që i humbën më të afrëmit e tyre, soli pasiguri ekonomike për të gjithë duke e ndryshuar jetën tonë, me respektim të masave mbrojtëse, përve që mbroni veten dhe të afrëmit tuaj, kontribuoni edhe në përpjekin e puntorve shëndetsor të cilët ljuftojnë për jetën e gjdo kujtë. Kujtë se se borat za se kujtën që ojtë Filip që tekstuisi Ministria Shëndecis punon për përgatitjet në periudën e vjeshtës, duke i përforcuar kapacitetet spitalore dhe kuadrot. A idje se nuk e përjaçton mundësin që qerdhe të fillojnë me punë në shtatorë, ndërsa për shkollat është parashikuar të fillojnë me mësim të kombinuar më një tëtorë. Një pjese epidemiologve kanë mendim të kundërt, si pas tyre shkollat dhe qerdhet ende nuk duhet të hapen. Nisë me Nuk jemi të përgaditur plotësisht. Shkollat e kjyteteve nuk i kanë të gjitha kushtet për prani fizike për shkak se ka shumë të zënës ndërsa hapsirat janë të vogla. Do të jetë e vështirë kje të realizohet mësimi. Në mënyrë intensivë është punuar në periudën e kaluar, përgatitën kapacitetet spitalore dhe spitalet e montuara që do të ndihmojnë shumë. I vetëmi problemës se a do të mund të përgjidhemi nga aspekti i personelit njekësorë. Mjeku Nikola Panos ki mendon se fuqia valës e valës së vjeshtës do të varet nga jo se sa qytetarët do t'i respektojnë masat dhe rekomandimet e mjekëve. Nëse kryoan aerosol brenda hapsirave, nëse nuk hapen dritaret, e nuk do të hapen për shkak të motit tëftot dhe ajrit të ndotur, mund të infektojt gjdo kusht kje do të jet i pranishëm në hapsir, veçanrish nëse hapsira është e vogël. Kjo është reziku mëj matë për shkak se mund të infektojnë dhjetra njerës brenda një dite. Në lidhje me qmimin e testeve PCR, Panovski me se shteti duhet i kyqë në sistem me qmim të fundit, sepse si qëtot, ta një testonë vetëm ata që kam para. Nëse i shihni analiza, do të shihni se njerëzit më të ardura më të larta më shumë bëjnë teste. Nuk kanë ko për të pritur, për dalim ga ta më të varfërit që nuk kanë asë për buk e jo të mendojnë që të testohen. Të gjitha laboratorët duhet të kyqen dhe të marrin leje që të kyqen në sistemin duke ju paguar një shmim të caktuar, jo më i larë se 1.500 denar. Panovski apelon qytetarët të respektojnë masat për shkak se dalimi vetëm me zgripit sezonal dhe virusit korona është rjedhja e hundës dhe humbja e nuhatjes dhe shies, por si pas ti, simptoma e dytë paracitet pas disa ditësh dhe mund të jetë vonë për të reaguar.